Eva, A? o Eva, Ku foli? Eva moj. Po ku zëqin po të Shiko post më idiote. Do të thëja, Eva, shiko, hajet e mollën të ajo pema dhe do të bësh si zot. Po, zoti thot që nuk duhet ham nga jo pem. Po nuk e kupton më që ta ka thënë të gjë që ti të mos kesh fuqi dhe një urisi ai. Po si fillim më lërë të slas qik borin. Jo, Lore, çfarë duhet? Ti nuk e pse. Po, dam. Eba çeka. Pra, ky gjarpër po thot që nëse ham nga jo pem atje, do të bëhemi të plot fuqishëm, plot dituris si zoti. Të ham nga pema detyris për të mirën dhe për të keqen. E vetëm një pemë që Zoti nuk na lejon ta prekim. Shiko, në fakt ai nuk ka dashur që ju të hani mollën sepse siç i thash dhe Evës, ju mund bëni shumë të fuqishëm dhe të pushtetshëm. Po nëse e dik të atë ti kënë nga jo pema bëja. Jo, në fakt nuk e kam grënë eksaktësisht, jo. Po me që nadhën ka shumë fuqi dhe detyrisis tua ti, pse s'ken grënë ti e koma nga jo pemë? Nga alergjia. Shko më rëturi